A duhet ta lani dyshemë me ujë të ngrohtë? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Mbajtja pastër e shtëpisë, e sidomos e dyshemes, është një sfidë më vete për gratë. Sa herë e keni kapur veten madh me detergjentet e ndryshme që I hidhni kovës së ujit, aromatizuesit, pastruesit që ju ndihmojnë në larjen më të thellë dhe kësisojnë në mbajtjen pastër të dyshemes? Por, nëse ka njolla vaji, pluhura apo pa pastërti, ndodh që gratë të zgjedhin ujin e ngrohtë si alternativë, me idenë se kjo teknik pastron më mirë dhe është më efikase në rezultatin e mbajtjes pastër së dyshemes. Nuk ka dyshim se uji I ngrohtë mund të ndihmojë në largimin e substancave që kanë ngecur për një kohë të gjatë në dysheme, por kjo mund të shkaktojë dëmtime afatgjata në disa lloje dyshemesh. Nëse keni dysheme druri ose laminat, duhet të shmangni përdorimin e ujit të nxehtë sepse dëmton materialin. Dyshemet prej druri mund të zgjerohen nga nxehtësia apo lagështia e ujit. Me kalimin e kohës, kjo çon në plasaritjen dhe lëvizjen e dërasave të dyshemes, duke I nxjerrë jashtë funksionin. E njëjta gjë vlen edhe për pastrimin me avull të dyshemeve prej druri. Fshesa me avull I ekspozon dërasat e dyshemes ndaj ujit të nxehtë pothuajse njësoj sa pastrimi me ujë të ngrohtë. Ky zakon krijon një mjedis lagështie që depërton në materialin e drurit. Përdorni ujë të ngrohtë vetëm në dyshemet me pllaka ose porcelan. Në këtë material ju mund të përdorni pa frikë ujin e ngrohtë për heqjen e njollave dhe pa pastërtive pa dëmtuar dyshemen. Përdorni një furçë me qime të ashpra si fillim për të larguar papastërtitë dhe më pas me një kovë me ujë të ngrohtë dhe leckë pastroni të gjithë sipërfaqen.